U dënua me një vit burg Saljani, medalja më e lartë që më ka dhënë regjimi, treguan sa frikë më kishin. Ervin Saljani ka reaguar përmes një postimi të gjatë në rrjetet sociale në lidhje me vendimin e gjykatës apelit për dënimin e tij me një vit burg. Saljani thekson se ky është një akt politik, teksa akuzon kryeministrin Rama për lidhje me trafikantët e drogës. Saljani thotë se vendimi i ditës së sotme është medalja më e madhe që i ka dhënë regjimi, teksa shton për qytetarët është një këmban alarmi për zgjim. Saljani shton se i ka mundur në çdo përballje dhe në çdo debat politik dhe me dënimin e sotëm kanë treguar se sa shumë frikë kishin, pasi thotë se ka denoncuar çdo padrejtësi pa kompromise, pa frikë përball çdo segmenti të mafias. Ja dhe reagimi Ervin Saljanit. I ka mundur në çdo përballje elektorale dhe në çdo debat publik. I ka mundur dhe treguan sa frikë më kishin. Kam denoncuar me forcë çdo padrejtësi pa kompromis, pa frikë përball çdo segmenti të mafias. Ky vendim nga gjyqtar Mjeran që shesin dinjitetin dhe profesionin për karige, më bind edhe më shumë që kam pasur dhe kam të drejtë, sepse prokurori dhe gjykatë si çështjes ndaj meje doli ballhapur në publik me një shënim të gjatë duke treguar pa teklif se ai e vuri në skenë këtë farsë juridike, këtë proces politik dhe se ishte ai që mori vendimin. Ky është Edi Rama. Edhe më herët, si në seancën e fundit në kuvend, ai kërcënoi kolegë me vendimin që kishte marrë ndaj meje fare hapur. Nëse nuk është ai autori këtij ndëshkimi, ku e dinte dy javë më parë se çfarë do të shpallej sot? Dënohem se denoncova vllain e ministrit të brendshëm. Dënohem nga akunata gjyqtare zvendës kryeministres dhe gjyqtari ish përfaqësues i Partisë Socialiste në KQZ që e shiti shpirtin, integritetin vetëm se i kam premtuar gjykatën e lartë. Nëse ky nuk është akt politik, çfarë mund të jetë tjetër? Rama, një buracak që kërcënon nga fuqia që i ka dhënë vjedhja e të gjitha pushteteve në mënyrë tinzare korruptive, një buracak që kërkon të ruajë nderin e tij të shqyer nga krimi e korrupsioni, duke mbyllur gojën e kritikëve kundërshtarve. Një mi herë do të bëja prap denoncimin që kam bërë, se kjo është korsia që kam ndjekur e do të ndjek deri në fund të aktivitetit tim publik dhe politik kundër krimit dhe korrupsionit. Kurse ti që ke gjithë institucionet dhe zyrat në dorë, sa më shumë e shton këtë sundim, aq më larg je të qenit burr shteti dhe ke përtikur shpejt nga këto ndere privilegje pa pikën e lavdis dhe askush nuk do të gjendet për të treguar një grimcë respekt për ty, kurse unë do t'jem aty për të treguar të vërtetat e lidhjeve të tua me krimin, me trafikantët e drogës, me bandat, që janë shëmtit e dëmet më të mëdha që dikush i ka bërë ndonjëherë këtij vendi, ora është kthyer përmbys dhe për ty ka nisur numërimi mbrapsht. Për mua thjesht një pengesë në rrugën e gjatë që kam përpara, që kam për ta kapërzyer dhe këtë si shumë kurthe dhe leqe të tjera që ti e mësuar të ngresh për ata që nuk mendojnë si ti. Në luftë ka edhe sakrifica, kam marr mandatin që më dhanë qytetarët dhe lirin që më jep Zoti, por kam humbur dinjitetin dhe legitimitetin. Jam i pari politikan i dënuar nga që kam pasur të drejtë, nga që kam mbrojtur interesin publik. Pistë nuk më bëjnë dot të pistët, nuk kam pasur kur as një post, as një tender, nuk kam mbi shpinë as shitjen e miqve, as shitjen e shokve dhe vëlezërve, madje as jashtëshitjes më bie erë korrupsioni e drogë. Jam brez i ri politikës që nuk më kërcënon dot me dosjet e shishit, sigurimit të shtetit dhe as jam hetues apo prokurori komunizmit dhe as i kapur nga krimi e lumi. Opozitës i dham burg për shpifje, në fakt shpifësit e gojës si spërkat me sërkalat e pështymës me erë, korupcioni dhe pleqërie që qelb, pa e nuhatur vetëm duke parë, nuk e lani dot. Sepse trafikant droge ishte, trafikant droge është dhe trafikant do të mbetet, e vetë mja ndjes keqardhje që kam sot është për familjarët dhe miqtë pa fundëm që janë shqetësuar, atyre mira demokratve që i detyrohem. Demokracin, sundimin e ligjit dhe shtetin ligjor nuk do të mposhtim dot. E sot mja për mua është medalja më e lartë që më ka dhënë regjimi, për demokratët dhe qytetarët këmbam për zgjim, ne do t'ja dalim.